Unë mendoj që futbolli jon ka më studie edhe përpara në përgjithësi sporti jon, kur kemi mundësi me familje me shku mi pa ndeshje të futbollit. Zotëri Agjiu, i përmendët edhe këto përleshjet e fundit që ka ndodhur në federatë. Realisht, unë e shoh si një farë lloj ato që ta kthen perenia, sepse ne kemi pas mundësi historike më u kualifikun kampionatin evropian dhe këtë vendin e Maqedonisë me e pa Kosovën. Përveç që këtu në analizat që cilat për i bojmë sot për kompuntarët tjera, me i bo për kompuntarën tonë. Edhe me diskutu për performancën individuale të gjithë futbolistit tonë. Unë e këmë thonë të kalume në disa studio tjera, që me e po bashkë Maqedoninë dhe Gjorgjinë, nuk kam pas kualitet me mujtë Kosovën. Nuk ka pas seriozitet për kushtim edhe angazhim të duhur që lojen me Maqedoninë me kalu tutje, sepse Gjorgjia me ato probleme të cilat i kishte federata atyre, pra ishte një çështje pra veç kaluese për neve dhe sot do ishim në këtë pozicion, dhe më besoj që edhe në pasfarën. Ku është e fajnë? Të mos organizimi, të ajo që po përpiqet me e majtë me çdo kush një pozicion edhe me mbajtë gjitha për vete. Fryma e Fadil Vokrët, pozitiviteti që aje ka prun federat, ka humë me vdekin e ti. Nuk është ajo fryma dhe jo keni po që ka koqe edhe për vjetorët e Fadilit Vokrët, Federata e Futbolit Kosovës asë nuk i organizon, asë mana e akademi, ose në një dokumentar për to, shkojnë heret Federata e Futbolit Kosovës, asë mos më taku me familjen e Fadil Vokrët, pra shkojnë ora 8 ose ka një ora 7:30, mos më taku me familjar tyre, dhe që realisht ka deviju nga rruga dhe nga frima e Vokrët. Fëmijët e Kosovës e ka një ndër që dojnë më bo futbolista si Fadil Vokri, si Ronaldo, si Messi, e me lunë stadion nacional. Federata dojnë me promovu dhe ministria këtë frymë, me pas idol Ismetin, Fadilin, e futbolist tjerë që kam lunë në arendën ndërkomtare. Kjo është taj e pse një fmi ka ndër me lunë futbol. E nëse Federata përpiqet që për interesa të ngushta individuale me shu këtë frymë, është shumë gabim.